Tani, me kaq sa ke mirë, bro, merr mirë amo. Absolutisht. Tani dëgjoj tani. Me kaq shumë sa e ke diskutuar ti këtë bisedë, me kaq shumë sa je stresuar ti, me gjestin që bëre duke e marrë dhe i kërkuar falje, me faktin që unë nga ana tjetër i thash Alesios, siç diskutuam bashkë, për ta lehtësuar këtë situatë dhe për ta bërë atë të ndihet mirë dhe ti të shkarkohesh nga të tëra përgjegjësitë në thojza. E u bë Alesio bashkë me mua po e bëjmë këtë gjënë të dy, ti je jo në rregull, po je më në rregull se duhet. Ta them me gjithë shpirt këtë gjë. Kështu që hiqe nga mendja këtë muhabet se ka mbaruar tani më. Është kalu dhe është mbyll. Jo je super në rregull, ke gjithë ditën që mendon këtë gjë. Të ditën e kam menduar. Ja, atëherë mbaroi. Tani s'ke më nevojë as ta mendosh, as ta çosh nëpër mend, sepse i ke rregulluar të gjitha gjërat. Alesio është aty lider, ti vet me votën tënde ë edhe Stenaldon, si me thënë, e vlerësove, ë me Alesio ne sqarove gjën, më mirë nuk shkon dot. Kështu që është per.